Maron asfalti, rrugën e patë si poshtë lartë, këtu dhe piket me femeron ati matan, as njëri s'ka vëndorë, votat i duan, si PS, PD, zdo loj bashkje, votat i duan, këtu s'ka gjësho këtu. Këtu ne ka mund me ujë, me drita, paguem ndryqimin, lulishte, këtu s'keme drita të shojmë. Në fini që janë kojmë, nuk kanë kojmë në Saran, një, ata janë kojmë në Saran, neve s'jemi, jam e këtë bregazit në. Si më të nga bëjnë në shtrojnë, nuk kalojnë do të depoa ujtë atje. Ju prisni nga Saranda apo nga Finishtë? Nga Saranda. Do të bëjmë rrugën, do të bëjmë, e nga kanë një mirë, gjitha shi se kanë berë. E rruga është faqet zezë. Herë një herë, hodhë qakull, do të bëjmë me me qëmen, do thënë. I hengën parat vete, rrugën se shtruan. Votat e duan, kërkojnë të tëra, këto i duan, këto i duan, urdo meri, bëjrë, së bëri. Prenton këtë e bashkizë, eri mori votimet, ta bëjmë neve. Bëjmë të sëbri. Gjë tani, apo morën votat e fshien tani nga neve, ku të bëjmë neve? Jemi ankuar. I që gjëja, kanë hedhur, jo, kanë hedhur makina me zhavor, ka ardhur a i rulli e ka ashtu, po për të shtruar nuk e shtruar, ne dhe e mori uj pra. Më saher që bje shi e meru, nuk e hedhin me beton. Edhe ndryqimi, ndryqimi e për faqet zezë, s'kemi fare drita. Është i tërët linja mbajt me një fije teli. Linja veç mbajt me një fije, se që një kohë, u kemi thënë 100 herë. Do bëjmë sot, do bëjmë njëse, se kamër të berë. Po, e Sarandës do me thënë që e ka marë për si prakshu. Po s'po bënë gjë, në është katruar makinat. Nuk... Ta shi, ata do vinë kur të bëjmë vota prapë. Vetëm votime, thonë, ata do da bëjmë një, shkinë njëre me, ata nuk të presë në asa tjetë vesh, në bashki, së të lenjë i vesh brenda. Në lidhu me ashu. Copa, copa e shteli, copa, copa, mbajt me i fije mbajt shu. E filmundët, me i kalapachkë. Ose a vemi atje, po do nja kalujem aty edhe. Ja, hajde këte ma tanë. Dara kaluje këtë tuti unë. Do të tregojë një tjetër, ju duhet të thotë se këtu e pat vetë, e filmuat vetë. Nuk e di, unë jam në Saranda, dhe me thënë.
Jeni... E, pasaportin zimin e kam Saran. Votojnë në Saran? E, në, në Saran, në Shelega. Votojnë Shelega? E. Po, për të kujdesur, për një kush kujdesur? Bashkja Saran. Për të të rrugën? E, bashkja Saran, deka. Jeni ankuar? Jemi ankuar. Qa kanë? I që gjëja, kanë hedhur, jo, kanë hedhur makina me, me zhavor. Ka ardhur ai ruli e ka ashtu, po për të shtruar nuk e shtruar, edhe e mori uj prap. Dhe më sa herë që bie shi e merë uj, nuk e hedhin me beton. Më kupton? Nuk e hedhin me beton. E hedhin deri këtu të këporta, me zhavor, e bëjnë dhe me rul, edhe pastaj e lën ashtu. Nuk je, bie shiu e merë, ja, si që shikon e ka bërë gropa, gropa. Si do mos ki shiu kjera tani, si pëndot makina atje. Nuk i pëndot. Jo, nuk e di, nuk e di, nuk e di, ne jemi vetëm të bashki Saran. Atje jemi ankuar për rrugë, atje për çdo gjë. Për koshat, për të tëra, atje, atje, atje. Po jo, po rruga jo, jo, ja, cop, cop, si që shiko. Nuk është në, është shumë keq rruga. Nuk e ngjit dot makinën kur bie shi, është e pa mundur, jo. Vetëm rrugën e kemi shumë problem, shumë, shumë. A rruga erdi dera aty. Për ka që pak është gjuna ta lësh atë. Për 100 metrë, atë 100 metrë zdo jetë. Ti hedhësh. Një qik beto. Po firma me makina, po kur prishet rruga, që ja si që pe vetë, se ti e pe vetë tani. A është gremin. Nuk e ngjit dot makinën a e këta ngjit i lartë. Gjuna për 100 metrë ta lësh ashtu. Nuk e di, ta e di, ta të pushtetit, ne zdim një. 10 vjetë, ju kërë mori Edi Rama. Do të bëjmë rrugën, do të bëjmë, e nga kanë gjimjerë, gjitha shi se kanë berë. E rruga është faqet zezë. Hedhë njëherë, hodhë qakull, do të bëjmë me qëmen, do thanë. I hengën parat vete, rrugën se shtruan. Se heri fondë. Heri, u dha fond për të bërë rruga, e se benë. Heri, për më pesë makina zhavori, ja hodhën dhe lana shu, e mori ujtë zhavorin. Bashkia Sarandë. S'kam punë e finikin fare unë. Po një, dua tre janë, s'janë të tërë. Dua tre vete, e shajo, e kjo këtu. S'ka, dua tre vete janë. Po s'anë kojnë ata vlaskë, po këta si se qenë kokën fare. Nuk e qenë kokën, ata maso s'kanë makina vla. Ne zemi, pa të rrugën poshtë, po fa gjithë zesë fare. Gjitë këtu e sa dela dhe poshtë. E se qa më njeri bëdë fare? Po për ndryqimin? Edhe ndryqimin, ndryqimin e për faqet zezë, s'kemi fare drita. E është i tërët linja, me, mbajt me një fjeteli. Me një fjeteli mbajt. A jo ne kemi këtë këteja, që vjen, vjen drita në poshtë. Mbaj, e këpudu tërë linja, veç mbajt me një fije, me një fije. Se qa një kohë, u kemi thënë 100 herë. Do a bëjmë sot, do a bëjmë njëse, se kam për të berë. Ta shi, ata do vinë kur të bëjmë vota prapë. Vetëm votimi, thonë, ata do a bëjmë njëse. Shki njëre me, ata nuk, nuk të presë në asa tjetë vesh, në bashki, së të le njëri të vesh brenda. Së kam punë fare me finikin. Unë gjithë kur kam hardur, po bëj 22 vjetë, kam bërë bashkëpunim Sarandë. Sarandë sa për Finiqit? Në Finiqit jemi. Jemi Finiqit? E. Po për këto problemet tue, ku anë kojemi? He? Në Finiqit anë kojemi. Nuk anë kojemi në Sarandë. Jo, ata janë kojemi në Sarandë. Neve s'jemi, jam e këtë bregazit. Nuk. Po problemet kushva s'gjevë juve? Këta të Finiqit në zgjevë. Ja, këtë rruga, ja. Presim të në bëjnë në shtrojnë, nuk kalojnë do të depoa ujtë atje. Ju presim nga Saran apo nga Finiqit? Nga Saran. Nga Nori Saran apo i Finiqit? Jemi banori Saranës. Për probleme të e ku anë kërinë? Probleme e kemi. Që sa të këmaron asfaltin, rrugën e patë si poshtë lartë, këtu dhe piket me femeron atë i matanë, asë njëri s'ka vëndorë.
Vota de duan, si PS, PD, zdo loj bashkje, vota de duan. Këtu s'ka gjësho këtu. Këtu ne ka mund me ujë, me drita, paguem ndryqimin, lulishte. Këtu s'keme drita të shojmë, kjo është puna këtu. Qa ka thomi neve? Këtë vea si që shë katastrofë, që s'u i përmaqinë lartë? Po gje këtu e vine këthejen. Pse s'ka rrugës, s'ka... Këtë vesh, këtë... Qa është bësh? Vota de duan, këtë kominë të tëra, këtë i duan, këtë i duan, urdo meri, bëjë të sëpëte. Kanton këtë e bashkizë, eri mori votimet, ta bëjmë neve. Bëjmë të sëbri. Që tani, po morën votat e fshinë tani nga neve, ku të bëjmë neve? E një të luj lutë e mistetit, nga bëjmë rrugët, nga vërdita rrugojë, të shumë, vla, ne i paguim. Si me ujte, me rrugët e me tra, për të. Qërë? Qërë thonë, se me gjë këtë tani, lëfosemi.